Sezoni i ri për qendrën e artit dhe teatrin Skampa në Elbasan, parashikonjës së shfaqjes dhe aktivitetesh kulturore. Shfaqja e parë premier që do të ngjitet në skenë është Horoskopi Babilonas me regji të Spiro Dunit, ndërkohë qendra e artit është duke punuar me projekte të tjera, me të cilave edhe festivale që janë kthyer në traditë prej vitesh në Elbasan. Drejtuesi i qendrës së artit, Klinisi Lala, flet për risitë e sezonit të ri kulturor, ndërsa paralajmëron një vjeshtë alarmishme deri në fund të këtij viti. Kemi në kalendarin artistik të qendrës së artit Skampa, si që është festivali mbarëkombëtar i orkestrës së Harqeve, i cili do mbajë këtë vit sezonin e tij, edicionin e tij të 9, ku presim shumë trupa jo vetëm nga Shqipëria, por dhe nga shtetet fshinje si që është Bulgaria, Kosova, Malizi, Maqedonia. Gjithashtu do vazhdojmë me edicionin e 4 tashmë të bërë traditë në Elbasan, që është Porta e Poezisë Elbasanase. Kemi nisur punën dhe për një premier të re teatrale të teatrit kuklave, ku në fokus do t'jenë në fëmijët, edhe ajo është shumë shpet bëhet gati për të prezentuar për fëmijët, për spektatorin. Rreth 42 shfaqje nga trupa elbasanase ngjiten përgjatë një viti në skenën e teatrit Skampa, ku një hapësirë konsiderueshme, thot Lala, u është dhënë aktorëve të rinj, ndërsa korniza plotësohet me koncerte dhe evente të tjera artistike nga qyteti dhe jo vetëm. Diskutim, mua më duhet